الحمد لله رب العالمين وحده لا شريك له والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى صحبه أجمعين وتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين ثم أما بعد pasi që thëmë fillum derset me formën e namazit, do të vazhdojmë me këto spjegime dhe sqarime, edhe fillum derset me fjalë për çka ka të bëjë lidhje me pahi drejt për drejt në formën e namazit, çka ka të bëjë me namazin me xhamat kur të falet. Edhe dersën e fundit patëm fjalë se kur e shohin të arsyeshme dietar që xhamati të ngritet, ato e përfundum e që tash ka edhe diçka shumë të rëndësishme çka nuk është prej pjesës brendshme të namazit, nuk është pjesë përbërës e namazit, mirë po shumë një mesele e rëndësishme me vlerë shumë të madhe, sepse ka tërhjek pejgamberin sa sallam shumë vërritjen, edhe shumë ka punu në këtë pikpame, ajo është regullimi edhe drejtimi safave. Pasi që thamë, farzet për mashkuj, vlenë kjo, duhet të falin me xhamat, në ndonjë vend caktum, ku aty njerëzit 5 herë në dite të bohën për me falë namazin xhexhes. Aty është shtëpia të Allahut Azze o Gjell. Edhe qitash, kur falem, para se me ju të forma dhe disa dhe se ma përpara, për kushtet namazit, pri kushtet e përmendëm edhe kiblen, pra pasi që janë në një objekt, janë në një vend, zbashku, edhe këtu u pa urtësia Allah që në ka urdhnu me u këthy në një pik, në një drejtim, ka qabja. Se për ndryshe qysh me bo safin, kur thuhet kush ka hdo një të kthejet, s'ki mundësi me bo safin. Edhe nuk është e logikshme me thonë ati grupit, mu falë bashkë, pse mu falë bashkë, kur po thojna kush ka hdo një të kthejet. Ja, nuk ka me u këthy kush ka hdo. Por është vendi caktum, edhe anë e caktume, ku duhet njeriu trupin, ftyrën edhe gjoksin e vetë, me e këthy në drejtim. E kur të falë njerëzit zbashku, atër gjithë zbashku duhet me u këthy në atë pikë. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam shumë ka tërhek vrejtje, se u sufu fekum, i drejtoni safat e juaj, ka thonë. Edhe thojnë sahabet, kane Resulullahi sallallahu alaihi wasallam, jemsehu menakibina, fissala, pejgamberi sa sallam në prek të krahërort, o ka dalë, s'ka najtë vendve të imamit, po o ka dalë të sofa, të gjemati, edhe i ka prek, drejtor, ti ma përpara, ti hajde ma, ti mrapa, ti hajde ma përpara, i ka radhit, i ka regullu sofa. Edhe ka thonë, projo prej vendit vetë, a ka vendin për fatkeq, as vendi ku del imami, as leqi nuk elshon atë vend edhe me uafru të safat, me i të safat, me i regullu, por as që aty as me goj nuk flet, me atë rejk vrejtin se me i regullu safat. Për ndryshe që ka thonë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, ka vazhdu pasaj pasi që i ka prek me dorët vet, i ka radhit safat, i stëvu, wala ta khtelifu, drejtonu, mos e prishni safin, reshtin, mos e prishni, mos të ketë lakime, dikush ma përpara, dikush ma mrapa, sepse, fe ta khtelif e kulubukum, sepse, nëse, nuk afroni, nuk i drejtoni safat, atër Allahu edhe jau largon zemra. Ju ndryshojnë zemrat. Qka du thot, nuk kanë mendim të nejtë pastaj bohët, ali më thojnë, për qare bohët. Për diçka shumë të thjeshtë, nuk kanë mendim të nejtë. Nuk janë një goje. E një prej shkaqeve, është edhe se nuk e kanë safin
e drejt. E shtramon safin, Allahu ja u largon prej një pike, zemrat ju largon. Nuk shkojnë zemrat në një pikë, në një fjalë, por ndohën, pse, sepse jo ndohën në safë. A përshë? A të ku ka me rëndësi? Uaj, ku si në përshë? Shumë me rëndësi të ku ka. Edhe vazhdo në pejgamberi a.s. Do të apërstrisim këtë pjesë të hadithit edhe ma vonë. Lejelini minkum ulil elhami wa nuha thumme ledhine jelunëm thumme ledhine jelunëm. Pas meje, le dalin saf mener pas imamit. Pas meje, le dalin ma diturit edhe të moshtriturit, që ka jo. Të menqurit, turtit, diturit, djetar, edhe triturit. Do të thotë jo fëmija me dalin. Muslimi transmeton këtë hadith. Kështu ka vazhdu, edhe Cek ibn Uthejmini, rahimahullah, deri sa mirë e kanë kuptu rëndësinë e drejtimit të safit, sahabet, edhe pasaj me goj ka vazhdu, me u tërhek vrejtjen, me i thirë që me i regullu, me i drejtu safat, mirë po me dalë, ma vonë nuk ka dalë, por Allahim ka disa transmitime, 6 mujë, ka punu në këtë pikë pa me pejgamberin sa sa, për me i mësu me i drejtë safat. Letë vanoth, letë rinë komë. Duhet me bo sabër, a i cili ju prinë muslimanve në namaz, në një vend caktu, një grupit caktu, duhet me bo sabër edhe mirë me i regulu safat, dire sa të mësohën mirë, e pasaj kur të mësohën mirë nuk ka nevoj më me u vanu për, edhe me ju thonë për me i drejtë safat, se ata mu veç e din vet, edhe vet i regulojnë safat. Kështu ka ndodh me një rast, kur njeni prej sahabeve, ta mën ka desh pejgamberin sa selam, me hynë në namaz, e ka pas gjoksin, qitun ma jashtë. Edhe ka thonë pejgamberi alayhi salatu selam, Aqimu sufufekum wa terasu fa inni eraku min vera i dhahri. I reguloni sofat, i drejtoni sofat mirë, edhe në gjeshuni, terasu, afroni me njën i tjetërin, sepse une ju shoh edhe mrapa shpine. Jo ka vli vetëm në namaz. Këtë hadith e transmiton Bukhariu. Dërsa, fjallë të sahabeve, transmitu më Bukhariu dhe muslimi, cilë kanë thonë, e haduna, ju lëziku, men kibe hu, bi ben kibi, shahibi hi, vë kademe hu, bi kademi hi. Kur, e formëshim safin, dikush prej neve, ja bashkoj ke, e preke, ja afroj ke krahun, të krahu ja ti, cili shte afer ti, të dyon. Edhe, komën me komë të ti, pra i kam bashku krejtë, edhe krahërorin, po edhe komët. Buhariu edhe muslimi transmitoj këtë. Buhariu edhe muslimi, hadithi vërtet. Ose hadithi të tërë ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ibad Allah, o ju robët e Allahot, le të suunë sufufekum, e u ju khalifen në Allahu bejnë u gjuhikum, ose do t'i drejtoni safat, ose Allah do t'ju ndryshoj ftyrat juve. Ka transmitime, ka mendime të djetarve, Allahu, ose janë ndryshon ftyrat në ftyrë të derit, ose u alargon zemrat, edhe përhapët mos marveshja edhe përqarja. Cili rezultat qoftë të dyjat nuk din njerë cilë është ma rronde dhe ma keqës e tjetra. Pra, kërcnim të ashpër edhe të rond po bon pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Djetarë thojnë në këtë fjali, në këtë hadith,
cilin transmiton Buhariu e Muslimi transmitojnë, pra gjithashtu, hadith sahih nga Nu'man ibn Beshir, radiallahu an, thot ka tri përforcime, është lam le, le të sevun në, që kjo leja, pa kur farë dyshimi në fund, pa kur farë dyshimi se ka me ndodhë që ashtu, edhe betimi, po betohet, vallajnë, ose keni me i drejtu safat, ose pa kur farë dyshimi, edhe njerë tjeni të bindun, Allahu ka me ju ndryshu ftyrat. Vallahi, pa kur farë dyshimi, me të vërtet, tri herë po e përforcon. Këtë kërcnim, sallallahu alaihi wasallam. Edhe tash, në bazë këtyn e haditheve, nuk ka vend me thonë se drejtimi i safave është prej mirësh e pëlqyeshme. Por drejtimi dhe rregullimi i safave është obligim, është farz. Qysh me thonë është sunet, se për sunete nëse nuk e bën, nuk ka kësnim. Të fukahat po mendoj sunet, se kena tregu fjallë, sunet qka do të thotë, në qka jo obligative, në fik, sunet do të thotë, nëse e punon një ibadet, ki se vape, nëse nuk e punon, nuk i dënim, nuk i gjuna. A këtu, po kërcënohet pejgambera kësë. E qysh mu kërcënu për diçka qka nëse nuk e bojë s'kom gjuna? Rjedhimisht, pasi që po kërcënohet, atëherë nëse nuk e bën, ki më katë. E për gjana jo obligative, nuk ka më katë. Pasi që pas ka më katë, atëherë është obligim. Pa gjibë është. Pa tjetër duhet të plotësohet safi, këtë mendime ka pas edhe i bën Temia, rahimullahu ta'ala. Shtrohet pyetja tash, pas që po thojmë, pa tjetër duhet, vajib është, farz është, mi drejtu safat, mi plotësu safat, mi regulu safat. Nëse safat nuk janë të regulum, namazi është falë, a prishet namazi, a është i prishu namazi, a është i vlefshëm namazi, a nuk është. Ekziston mundësia mos me kon i plotësu, i pranu namazi, mos me kon i plot, me kon i prishu namazi, jo valit, mirë po, thot i bunu themini, kjo është sikur që është jam e ezanin, ezanin është obligim, por nëse nuk e thret, ezanin është mëkatar, mirë po, namazi është i vlefshëm, sepse nuk është pjesë e mbrëndshme formës namazit. As ezani, e kështu as drejtime dhe regullimi i safave. Por, a janë mëkatar, a kanë mëkat, pa kur farë dyshimi se kanë mëkat. Po edhe pasuja t'i pomë, se qëfar pasuja është e koka. Nuk ka badihava, nuk ka kotë, që punën e parë që ka pas pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, Medine, ndërtimi i xhamisë. Su kumë veç për namaz, thjesht e falim namazit. Pro, për mes namazit, po të në diçka tjetër. Qa është ajo? Mi afru besimtarë, sahabet, e kuptuat edhe këtu tash, ku të falën për xhamia së bashku, që mu afru. Nëse nuk ka afrim, atë e pas ka defekt dikun. Nuk do të thotë kjo se ka falë namazin, borxhin e ka pagu, ka namaz, mirë po, nuk është i plot, nuk është i stolisun, nuk është i zbukurum, a i namaz, edhe ka të meta, rjedhimisht ka edhe mëkate pra. Por namazi, borxhin e ka pagu, ka namaz. Nuk mund me thonë se është ai pa namaz. Sikur atë sahabe cilin e ka kthyr pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, tri herë. Irji fe salli fe inneke lem tu salli, këthe u falu se ti nuk je falë, a i s'ka pas namaz. Pse? Sepse ka pas defekte mrena në namaz. A kjo është defekti jashtë namazit. Ka lidhe të gusht me namaz, mirë për nuk është pjesë pas të ekbit fillestare para selamit. Qka është pas të ekbirit fillestare e para selamit, kretë kjo është pjesë e brendshme namazit. Qka të bonë pas të ekbirit, kjo është namaz. Deri kur, deri sa t'i apë selam. Si t'i apë selam, mu dole prej namazit. E ti regullimi safit, po bëtë kur, para të ekbirit fillestare.
Pra nuk është pjesë përbërse e mbrëndshme e namazit, por pa kur fardyshimi se ai është mëkator, ai i cili nuk falet. Nuk e drejton ata vërtet, cilët nuk e drejtojnë safin. Me çka karakterizohet rregullimi i safit? Me dy gjana. Për nalt, krahërort, për poshtë, zogu i këmbës. Me këto dy pjesë të trupit, shiqohet se a është safi i drejt, a nuk është i drejt. Pra, krah për krahu, edhe zog për zogu. Jo majet gishtave, që është na pa vitin po e këqyrë majet gishtave, se dikush mund me pas kumën matë madh, dikush matë vogël, por zogu me zog. Afrohen, e prekon zogu i këmbës, anës tash mund është i veç zogun, po kur te prek zogu i këmbës, do thot, bile kjo pjesa kërciri, kjo pjesa e poshtme e prek, kofsh së mundu me prek, po kjo pjesa e poshtme e prek jo. Edhe krahu për krah, afrohet, edhe nxeshet, edhe afrohet zemra, edhe mendimet afrohen. Kështu po thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Nëse janë vetëm dy vetë, ose vendi, dhoma ku falen nuk lejon, me bo ma shumë safa, ma shumë se një saf. Atëherë, qysh bëhet ky saf? Edhe ai i cili ju prin, ai imami, njëtën vi një saf është me gjematin. Jo qysh, keni mujtë me ndëgju, ose keni mujtë edhe me ledzu, se ai i cili fal, ose nuk janë gjematë, vetëm dy vetë janë. Imami është, në të djallë të imami, të është ai i cili po falit me imamin. Ata jo në një vi, jo me thonë, kjo del pak ma për para. Nuk del pak ma për para. Pse, sepse nuk transmitohet, kur? Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. Në hadith në cilën transmitojnë, Buhariu, edhe muslimi, Abdullah ibn Abbas, kur ka shku, kena tregu këtë hadith, që ka shku me bujt të pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, kur ka qenë të Mejmunja, të tezja vetë. Edhe me këshyrë se qëfar namazi po bën natën pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Dhe kur kaloj gjysme natës, u qu, që shukon flajton, shtrit, ullon, i ka fërku syt, e ka qit gjumit, i ka citu dhe të ajetet fundit sure Ali Imran, ka marë abdest, edhe ka fillu me u falë, thot edhe unë ju bashkan gjita, por ky i ka donë ka ana e majtë, i ka ka për veshe edhe i ka qit në anën e djath, e nuk i ka thonë ti dhe pak ma mra pa meje, po të nejtë në vi, ka najtë, Abdullah ibn Abbasi me Resulullah sallallahu alaihi wa alaihi wa sallam. Pro kjo është argument se, kur është vetëm një saf, pa marë parasysh e në dy amate për vetë, ata jënë një vi. Jo imami, edhe kështu ju ndodhë, se që pesh me dikon falë në shpe, vjen do një rast, atëherë, jo me dalë imami pak ma për para, e kjo në të djodhë pak ma mrapa, por janë në të njëtën vi. Shqyqojmë se qka nënkupton, qka ngërthen me vete thënja me i drejtu safat, me i regullu safat. Qka janë ato qka duhet bëhet, ose qka nënkupton, qka duhet me nënkuptu kur të thot regulloni safat. Qka nënkupton me këto? E para, drejtimi krahërorve, për këto folëm, me i drejtu krahërorve. Një vi me konë, sikur kur të merë, mjeshtri kur të muraton. Që shë këshyrë murin, pak a imë shonë do njerë pak, pak ne që me bu, ta mund drejtë. Dhe nëse është malterve që jekë, ma zë vërru, a, thotë, sa mirë për duke, kështu, e ka bu vinë. A një fasadat me konë, aty halo ma shumë këshyrë, a, aty ta mund këshyrë, e, qashtu si fasada, qashtu duhet mu bu, safi, qashtu drejt duhet me bu. E dyta, mu afru, e para ke drejtimi, me, mos me konë vi e lakume, po vi e drejt me konë. E dyta, mundet me konë vi e drejt, po mundet me pas hapsir, zbrastir, mës gjematlive, mrena në saf. Mos me pas zbrastir,
po duhet mu afru, qysh kalzum, zogun me zog, krahun me krah. Komt me komt, jo veç zogun, se s'munsh veç zogun e komës me afru, po komt me komt edhe krahun me krah. Për këto argument, ku është hadithi të cilin transmeton Muslimi në sahihun e ti, nga Jabir ibn Semure, radiallahu anhu, i cili thot se pejgamberi sa ka thonë, Ela të sofun kema të sif el melaike, Ela të sof el melaike, a, s'po i bëni sofat, ashtu që shi bëni sofat melacet, Inde rabbiha të zotit tyne, kanë thonë, kejfe, ja, Resulallah, të suffu lë melaike, inde rabbiha, qysh i bojnë sofat, melasit e Allah, subhanu ta'ala, qysh bojnë sofat, qysh i bojnë melasit, ka kazu për i gënë sasla. E tim munë, e sufufe lë evole, u e të rasune, fisaf. E plotësojnë sofin e parë, pa u plotësu i pari, nuk delë në dytën, e plotësojnë, e drejtojnë edhe afrohen me njëni tjetërin. Kështu që ndrojnë melasit për Allah të azovë qenë. Ka thonë sahabëve, asë po dëni edhe ju me i drejt se para kujna po dojnë në namaz? Në gjithmoni jenë para Allahot. Po në namaz është halo më afërje. Sepse atu edhe po bënë dialog me Allah, po fol me Allah, Allah, subhanu ta'ala. Po le kur po le zonë elhamin, ti po thua Allah po të përgjigjit, edhe pse na nuk e nim fjalën e Allahut, po Allah pa dyshim neve na flet, na drejtohet neve. Hadith sahih është. Për çdo ajet ka fjalë caktuar të Allahut Azza wa Jall, i cili na përgjigjet neve. Pra, ke dorë para Allahut, e tash nuk bën gjithçysh me dorë para Allahut. I rregullon e pa të mdesë të kalume për tesha, për zbukurim, kudhu zine të këminde kullin mezgjit, merë një teshat matë mira, zbukuronu, stolisnu, për gjithdo namaz, s'ka dilni. Ajet kuranu, sura el Araf. Po tash, kjo ke për gjithdo individ, veç e veç. Po tash, kur falim e zbashku, s'ka është ajo stolisi? Regullimi i sovit, drejtimi i sovit, edhe afrimi me njën i tjetëri. Se kështu janë edhe me lacet. Për Allahot Azogje. Edhe ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në një tjetër hadith alaihi wasallam të rasu vëla të da'u furujat li shëjtan afronu, në gjeshu një afronu në tjetër mos leni zbrastira shëjtanit. Ose hadithi tjetër, thot pejgamberi sallallahu nga Enes ibn Maliku radiallahu an Imam Ahmedi transmiton, Ebu Dawudi, Nesaiju, Ibn Khuzejme edhe të tjert rasu sufu fekum i njesh një sofat, afronu mos jeni zbrastira mes një një tjetërit vë karibu u bejneha edhe afronu me sofin me saf vë hadhu bil aktaf edhe afronu me krahror fe vëllëdhi nefsi bjedi pasha ato i cili e ka shpirtin të mdor ti a, po kërsnuj sash po betot, pasha Allah po po thot, pasha ato i cili e ka shpirtin mdor të ti, kush e ka shpirtin mdor Allahu inni le era shejtane jedhullu min kharili saf ke enneha el hadhef pasha toj cilje ka shpirtin tem dorë të ti, une po esho shejtanin që ish pohin mes safave, si kurse el hadhef, si kurse kinjë që shtyhët me hi mbëllyk të deleve. A shtyhët që ashtu? Do në mishti torit me hi? Edhe el hadhef, thojnë alimat, imam nevija, begavija, thojnë, është për cilin, a i kinjë i zi, që ish shtin kry, që do në me hi, me bo ven aty. Qashtu edhe shejtanit donë me boga në zafë. E kur, e bojmë ashtu që është ta që është bojnë me lacet, krah për krahi, kom për kome, ba dohava shtu e të me
Şeytani smurët me i, anëse lenz braslir, atër hin aty. U po mjafton me këto, po pas namazit, halo pa, po ka pasoja? Ajo pika negative e para, shumë e madhe, në saf me ty, po bëhet kush, kush po falit, kush po në saf me ty, shejtani, arruna zot. E dyta, shejtani i cili u konë mes teje dhe mes ati ofër teje, po bëhet shkak, mu largu zemrat aty në dyve. Mi u ndryshu, ndryshu ftyrat, me pas përqare dhe mos marveshi. Tjetër, qka nënkuptohet të regullimi, kur themi regullon safat, plotësimi i safit parë, pastaj safit dytë edhe pastaj safit të tretë e kështu me radhë. Mas pari nuk bën me danë safin e dytë, kur ka vend halon e safin e parë. Thotë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, لو يعلم الناس ما في النداء والصف الأول ثم لم يجدوا إلا أن يستهموا عليه لاستهموا مديت نرزت سو سواب كا مثير ازارين اذا موفان صافين اي پار نسي نو كا تتر روك چوش مهي وتم سي مچيت شورت كشن چيت شورت وين دو ويت تت يا اون كم دريت سافت پار تت تت يا اون كم دريت سافت پار اون كم ما شوم هاك ستي كت يا اون كم ما شوم هاك E çka me bëhajti po qesim shart. Tek shumë kujna po i mjen. Nëse s'ka ndrysh, kështu, edhe kështu kishin me bëhë. Veç me ditë se sa, se vab ka në saftë të parë. E jo, i thot, ajt, ajt, dilti, dilti. Po unë e po dalë, alhamdulillah, mirë po t'i s'pë atim vlerën, që jush nuk dalë. Vendës brez dikush me malshu. Po nuk do thot respekt me alshu vendin në safin për parë. Shemë, këshyri stash, me vëmendit dhe gjoni. Murët njerë ju, edhe pse jo, po ka ndodhë dhe të sahabet, kur kanë qenë të lakosën për me pi uj. Ska shumë uj. Murë shme dhëmë për parësi që me pi ujaj. Jeni dykun ku me ditë largë, ska shumë uj. Jeni testu, ja për parë, letë pina i pare. Letë pin pak ma shumë, ska gajle. Edhe pse është uj jytë, për me pi. Me ardhë puna të abdesti. Qa që ki uj, që ti me marë abdest, Ai bashkëputtari yt, keni me të pa ujë në rrugë. Njone ujë me marë abdes tjetëri temum, s'ka për te dytë nuk ka ujë. A i thutë ati në hajtë që e merë ti abdesu në po marë temum? Ja, zëbën, ujë është i ujti, ti merë abdes, a i letë merë temum. A keni qartë? S'ka këtu me dhëmë për parësi. I padet, e tu saftë parë, s'ka me dhëmë për parësi. Se me të dhëmë në sevapet. Po du, Vla musliman, mirë po këto se vapet mi ajo. Ka thonë për i gamës sallallahu alai sallem, e timu në safel ewel e fel ewel, i plëconi safin e par, edhe pastaj safat vijuz. Kur plëconi safi i par, fillon safi i dytë. Nëse plëconi safi i dytë, fillon safi i tretë, e kështu me radhë. Pra, mos me pas zbrastira në safin para prak, e ti me u falë në safin ma mrapa. Kjo nuk bënë. Pra, kur të thuhet, me i drejtu edhe me i regulu safat, edhe këto duhet me pas parasysh. Se duhet, pra, për me i regulu edhe me i plotësu safat. Aleikum selam. E këtu qka tham, duhet imamat me qenë durushëm, sabërli edhe mos me marë si diçka dë vogël, si diçka të parëndësishme, po kjo është shumë e rëndësishme dhe me shumë vlerë të madhe. Gjithashtu, kur të thuhet me i regulu safat, nënkuptohet edhe mos me pas distancë të madhe tash mes safave. Nuk guxon me pas mes dy safave ven edhe për një safë. Ta po thu, po falë me gjemat. E qysh me gjemat kur është largë safë për i safit? Qysh bo taj gjemat? Qka thot gjemat? Grup, ta frum. Qysh murt me konë grup, një këtu një atje? A mund shme thonë këtina grup? Ja, grup i thu, kur jonë zbashku edhe, jonë afer fizikisht me njën i tjetëri. Pra edhe këtu nuk gudzon me pas distancë të madhe mes dy safave.
E ka do vene, si e dini ven, bile, gjamia, pak ma të mdoja, gjamia të reja, vendi, mihrabi, vendi imamit, ku del imami, është shumë larkë prej safit të parë. Ka mundësi edhe një saf me hi aty, shlirë, shlirë ka mundësi, ka vend, me hi edhe një saf mes imamit edhe safit të parë. E kjo nuk bërë, kjo është gabim imam. Kjo nuk lejohet. Ose, unë e po falna, po bjen shia, zdi qka po botë, unë e po falna këtu, po lidhëm me ato atje, ureshe, krejtë o bori gjamis është zbrast, Allah halem me thonë, hajtë 100%, po 99% s'ka namaz. Kërën dhe po s'ka namaz. Ajë cili kështu falë, zërë dhe rrëma. Kështë të edhe ato, këta nuk ka namaz. Së është dison shumë e madhe, 20-30 metra. Ska aty namaz. Qysh me gjemat, qysh për falësh mas ati imameti, kur je shumë largë. E me konë derit e muri, safat, atër apetuhët diska. Se ska në bërë nuk ka venë. Edhe me desh nuk ka venë. Mi po, ka venë, plus ka shumë venë, me u falë të tërë venë, atë distancë largë, ajo nuk lejot edhe ata që i të falën kështu nuk kanë namaz. Tjetër kur thuhet rregullimi i safave, po kjo tash pak a shumë nuk vlen këtu me thonë, sepse femrat nuk dalin në për xhamia, ndërsa për fëmija ka mujtë, me konë se, thëjnë sahabet, pejgamberi alayhi salatu wasalam, kur i ka regullu safat, për para jo në falë burat, pastaj fëmija, e pastaj kanë ardhë femrat. Po, s'ka qenë dy katë gjamia pejgamberi alayhi salatu wasalam. Që e o gjami që ka qenë? Ma për para jo në konë burat, ma më rapë jo në konë gratë, për ata ka vlet hadithit që ka thonë pejgamberi alayhi salatu wassalam khairu sufufi rrijali awwaluha wa sharruha akhiruha wa khairu sufufi nisa'i akhiruha wa sharruha awwaluha. Safi më i mirë i burrave është i pari, safi më i keq i burrave është i mbrëmshmi. Safi më i mirë i grave është i mbrëmshmi, safi më i keq i grave është i pari. Pse? Sepse pas safi të fundit burave, po vjen safi i pari i grave. E po ka një farsi afërsie me ko, me thonë, për shka ka thonë për kësë nësëllëm, mos më ugut grave, me thonë, mos më ugut, mi që u kryt prej sejgjdes. Me prit pak dhe sot qonë burat. Se gjatë ngritjes, mundët, pa dashje, diqka, ndoni avret, diqka, për kësha ka thonë, mos më ugut, me uqu, po, gjithashtu, tash kur dikush ka me kone dhe saft fundit. Mirë po, mos me kone ti, kjo vlem për ato vende ku falen të nejten hapsir, burat edhe grat. A ku nuk falen? Kima pak se vape, por, së mush me thonë, ma i keq safi, ma i keq i fundit. Sepse nuk im rapa, grat. Tash edhe ka fjallë djetarve, a, qysh, ka thonë për kënë sasom, qysh kanë regullu atë sahabet që thojnë, fëmija me konë mrapa, mos për ndodhë që kur jënë zbashku, fëmija për ma shumë fëmi, në një saf, atër mund ndodhë ma hajlaziten, ma shumë bojnë zhurën, ndështë është ma mirë, pak më ndodhë se dikush me ju hinë mes atyën, Allah alim këtu mendimi djetarve, por, sidomos me pas kujdes, hajde saft par, edhe pse nuk është saft par mirë, por me njerë mas imamit të mos me qitë fëmin. Nëse jemi fëmi ton, mos dil me njerë mas imamit. Se po ma ditë muslimit transmiton, ulin nuha, ulul elham u nuha, moshtritunit, elham që të kanë hi pubertet, edhe nuha, thojnë djetartë, ata pak ma ngritun,
ma djetar qka jon, ata le të falin mas meje, ka thonë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. Hadithi është në Sahihun e Muslimit, tham. Ka përparësis, pa dyshim, ana e djathtë nga ana e majtë, por jo që është kuptojnë, gjdo anë e djathtë ka përparësin nga ana e majtë. Jo. Por, nëjse më shonë vajzatu. Oshtë imami, nëse falet me njo, kyde në të netin safjon, në të djathtë të imamit. Nëse janë dy, tre vetë do falen, njën është imam, dy janë gjemat. Atëherë qka, asjunë nuk është tamam mas imamit, po imami ju vjen si në mes. Gjysa trupit, njënit dhe gjysa tjetrit. Njënit në të djathë, njënit në të majtë. E prej këtyjnë e dyve, s'ka dyshim se, mas e vape ka kë i djathëti. O bunëm dy këta, po vjen i treti qëtash. Ku shkon kë i treti? Shkon në të djathë. Ta shubonën dy në djathë, një në të majtë. Apo? Mirë. Po vjen i katërti, ku shkon kë qëtash? Vjen ma të madhe, thamë ka anë e djathë. Mirë po në të majtë. Se ma vlerë të madhe, tash duhet me kështë ma afer imamit me ko. Ma vlerë të madhe ka i dyti në të majtë, se sa i treti në të djathë. Ma mirë është i treti në të majtë, se sa i katërti në të djathë. Po ndonë herë shë, veç 2-3 vetë jonë në të majtë, 7-8 vetë, 10 vetë jonë në të djathë. Imami o këtu, aj atje. A këtu krejt nga të ka. Kjo është gabim, nuk bëmë kështu me bu, po e këshyrë, sa vetë i kinë djathë, sa vetë i kinë majtë, nëse jonë barabarë, shko në të djathë, nëse ka ma shumë në të djathë, shkon në të majtë, a nëse ka jo, barab, nëse ka jo ma shumë në të majtë, po edhe barabarë nëse jonë shkon në djathë. A shma pa nëse ka ma shumë në të majtë, atër edhe këta kanë nga bu. Bile shumë kanë nga bu. Ka shku në të majtë, ma shumë në të majtë, se sa në të djathë, por e këqyrë thamë ku ka ma shumë, në gjithësisht ma pak, që aty shkon. Wallahu ta'ala alem, kjo ishte parafërsisht sa i përket regullimit edhe drejtimit të safave, që ka duhet pra me pas kujdes shumë me qenë të vëmendshëm, se pam se pejgamberi sa sëmë shumë ka këshilu, shumë ka porosit, bile vetë drejt për drejti shumë ka punu në këtë pikpamje, ka darë për i vendit të imamit, është afru, ka hyte safat, edhe i ka regullu, i ka mësu, që është regullu në safat, dhe i so mirë kanë mësu. Edhe ka të regu, që duhet me i regullu, me i drejtu safat, edhe me i nxjesh safat, ashtu si kurse qëndrojnë me laqet në saf, në safa para Allah të azogje. Sepse, edhe na jem të qëndru në namaz para Allah të azogje. Edhe pomë se, pasua të ishin katastrofale, atëherë, largohën zemrat e besimtarve, largohën mendimet, edhe hynë në mesin e tyre për qarja, ashtu që është hynë, thamë, ishtin të rritë shejtani i vogël, shejtani si kurse kingji që donë me hynë bëllyk mes deleve të mdhaja. Allah ta'ala alem, wa sallallahu alim bin Muhammed, wa alim sahbë i zmin, wa akhiru damanë, alhamdulillahi rabbil alemin. Bil alemin vahdehu la sharika leh, wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad ibn Abdullah habibina wa nabiyyina sallallahu alaihi wasallam wa ala ahlihi wa sahbihi ajma'in wa la tabi'in wa man tabi'ahum ihsan ila yawmid din thumma amma ba'd. Kena mbet te rregullimi i safave ne kapitullin e formës së namazit. Pra kena thonë se kena hi me sëqarime në form të namazit pa hy në analiza se qka është shtyllë, qka është farz, qka është sunet, e kështu me radhë, por qka ka qenë e rëndësishme edhe me peshë të madhët e sahabet, se vetëm ju ka interesu qysh ka falë pejgamberi a.s. Përgjithsi çdo ibadet qysh e ka falë Resulit s.a.s. Kjo i ka interesu të ndarjet, sunetet,
farzet, sunetet e pëlqyshme, preferushme, e lejume, këto tek ma vonë kanë dalë. Se automatikisht në një farë mënyre, mirë është me ditë njeri, mirë po, shumë letë bjen në Gratskë edhe, si të shë thotë, kjo një shkallë pak ma ullë, edhe qëpeshe shejtonit mashtrun, hajë se bon edhe pa këto, hajë se bon edhe pa këto, mos e bo këto, mos e bo ato, në realitet, bon, namazin e kitë pranumi në shalla, mirë po, ti vetë vetëm, po e privon prej shumë se vapeve, këto është problemi. Pse milionë vetës, miliju atë luks, i cili luks neve nuk në lejohet, kur s'kanë këqyr me leju sahabet, cilë ditë se kush kanë qenë sahabet, e ku jem na, me gjithë këto mëkati që ka i kem, me gjithë këtë rethin që ka përna rethon, jem në zhytë në gjynohe, edhe me leju me na ikë se vapet. Që ka ka thonë edhe kom të regu saher, Saher kom të regu rasin kur është përgjith, Shekh Shenkiti, Rahim, Allah e rujtë, se gjallë është, se rahmet për gjallë, dhe ishtë ta me po. Edhe, kur është pyt, kur të hi, në namaz e gjoj gjematin, në sejgjde, qka të bëj? Atë lidhë në meniher e të shkoj në sejgjde, atë prest këshyre, apo ullën, apo që unë komë. Se nuk përdi anë reqatin e para, atë dytë, atë retë, atë katërë, së përdi. Kështu të presë në komë edhe marë vesh, pra fërsisht, nëse ullën e di, a është dyta e katërta. Nëse unë në komë, atër e marë vesh se është e dyta, ose e katërta. Njën që. Edhe, thotë, menë hërë shkonë sejtë. Lidhu, hinë namaz, dhe menë hërë shkonë sejtë. Se mund dohë, ditën e gjykimit, kur dherë para Allahut, dë vjen puna, kur qitën peshoj, veprat e mira edhe të këqijat, se vapet edhe mëkatet, vinë mbaras, dë vjen puna ki nevoj për një sejtë. Mund dohë që kjo sejtë të shpëton, edhe ja merë anën, kjo e mira, shkon sejtë. Kur për një sejtë, kështu për thotë, që ka me thonë për veprat tjera cilat e stolisin namazin, e zbukurojnë namazin, e hieshojnë namazin, e plotsoj namazin me krejt ato sunete cilat i ka bo vetë Resulullah sallallahu aleyhu ala aleyhu sallam. Pra për këtë shkak, kena thonë, kena fillu prej formës namazit. Pa hi, kjo patja të rdut, këto mund është me bo, bënë edhe mos me bo, së pojmë kësa analizë. Kështu ka falë për i kamerën sallam edhe, inshallah du të mundohemi që kështu me u falë. Që tash, sa gabime në dalin, si do mos në përgjamia, po këto është do është ma shumë imamëve mi u kalzu se juve. Sa si mamat nuk janë të edit rancin e drejtimit e regullimit safave. Kur të themi regullimi i safave, qka nënkupton me këto regullimi i safave? Regullimi i safave, thojnë alimat. E para, pra ka shumë kuptimin e gjonë kjo fjallë, me regullu safin. Qka në nënkuptojmë kur thot regullu safin? Qfar mana e ka, qfar kuptimi? E para, disa ka. Krejtën transishme. E para, krahrort me i... Aleikum selam, rahmetullah. Krahrort me i drejtu. Pejgamberi sallallahu aleyhi sallam, prej skajtë në skaj ka shku të safave. Prenjes anë dhe në anë tjetër, dhe i sabet, na i preke krahërort, ti shko ma mrapa, ti ma përpara, i drejkojt ke, edhe këshur këtë amon, është drejt. E a thu për një qasht e dvogël, a e bën këto pejgamberi, sallallahu alejhi vesellem. Kamete është bo, në komion, po presin mu lidhë për namaz, me hinë fars, por pejgamberi, sallallahu alejhi vesellem, po delë prej venit vetë imamit, po hinë mes safave dhe po i regulon safat. Po dhëtë, ja keni me i regullu, me i ndrejt safat, me i drejtu, ja Allahu, ja ndryshon ftyrat. Kështu është kërcnu pejgamberi alejhi salatu vë selam. E, për diçka jo transishme, a thot pejgamberi alejhi salatu vë selam, këtë kërcnim e thot, për çka djetarët thonë se qëllimi është Allahu alem, kanë dy mendime, jau,
largon zemrat, hin mos pajtu shmëria, hin përqamja që prej kujtë për fillon. Prej safit shtremt, prej safit jo drejtum, prej safit jo tregullum, ose thot, ja u shëndron ftyrat runa zot në ftyrë të derit, thejut. E për diçka të vogël, nuk e bën këtë kërcnim, pejga me sasë. Pa dyshim se regullimi, drejtimi safit është farz, vajib është, urdhër është, se po kërcënohet pejgamberi sa selam. Me kuptu mirë këtë kërcënim, nuk thot ima menera Allahu Ekber. Me kuptu mirë, hen qysh ka hy pejgamberi sa selam me safave. I ka drejtu, thot, na i preke, një një safave, disa safave, krahërort, shtine të gjokë si mrana. Ka ndodhë, para se me desh me olidhë në farz, ka thonë ti filani, e ki qitë gjoksin pak për para, hinë mrena, se thotë unë e shonë në namaz, mra pas si kurse ju që ka sheni për para. Njërë sytë ku i ka, a në balë për para, a kënina mra pa, për para i ka, qysh me pa, Allah e ka mësu për i gamit asas. Se thotë unë e shonë që ka ju nuk shetë, unë e një që ka ju nuk njëni. Kjo i ka ndodhë kur, vetëm në namaz, jo jashtë namazit. Allah e ka mundësu me pa, mra pa, në namaz. Pse? Pse ka ndru këtë leqët vetë fizikë Allah subhanu wa ta'ala? Kretë njërëzit, Allah e ka bu me këshurë për para. Vetëm në përjashtim, a i përjashtim është vetëm një njeri, Muhammed s.a.s. vetëm në namaz. Menjerë vetë vetiju duhet logika me ishku njeriut për diçka shumë transishme, Allah po e mundëson, Muhammedit s.a.s. me pa mra pa. Edhe ato vetëm për qatë punë. Kjo punë të koka shumë e madhe. Ajo që ka pëllypë, të koka shumë e rëndësishme. Qëka të koka ajo? Minë dë regullu, sofat. Qëka do të thotë kjo? Mos milon, qëka thamë dhe në kalumë? Shejtari donë me hi, si kurse, qëka ka përdor, pe i kanë se slonë fjallën, si kurse kinji i zi, i vogël, me kry shtyhët, mënot me hi të delet. Mënot me po vend. Qashtë të thotë shejtari, mënot veqyrë. Ku ka zbrastirë, mrena në safë, që mi shti të rritë edhe mi hi atë, që ka me bo, mi largu zemrët e muslimanë. E kur të ngjeshësh, që ka thonë përgjënë sa sëmë, e tregu më hadithin, a nuk dëni me bo safin qysh, e bojnë safin me lasjet për Allahut, ka thonë, po dojmë, ja Resulullah, po qysh e bojnë me lasjet safin, krah për krah, kom për kom, kosh për kosh, kërcir për kërcir edhe, zog për zog. Jo ngjesh. Dhe të shtyrë shejtani, sa tonë, smurët me hi atë. Pa dhe ofëse, si kilonë, venë me hi atë. Nuk është puna se veç po hinë, po nëse hinë, po të alergonë zemrën me ato, që ka e ki ngatë. Se tonë, kur di, po habitën, që ka mi bo, namaz, jom që edhe sot më ka ndohë, u deshtë me ngrej, kafa për setre, afrohë, që ka po alergoshë. Mose le këtu me hi shejtani, si afrova, ja preka këtu, i shalën me atë njetë, e qitëm shejtani jashtë. Si lam vetë. E kjo që ka do të thotë, rezultati i kësoj, fryti i kësoj, se dhe kur dalim prej gjamis, mi pas zemrat të afërte. Kështu për në mëson, pejgamberi sallallahu aleyhi wa aleyhi wa sallam. Pra, forma e parë, ose kuptimi i parë, ose një prej kuptimeve, kur të themi regulon ndreqë e safin, është krahërort gjoksat me pas një vij. E dyta, me ungjesh safi, me u afru, me njeni tjetërin, qka ka urdru kështu pejgamberi sallallahu aleyhi sallem, që edhe nërë po e cekum hadithin, cilin e transmito muslimi në sahihun e ti, kur ka thonë pejgamberi sallallahu aleyhi sallem, e la të safune kema të suf el melaike inde rabbiha, a nuk përdoni me ingjesh safat që shë ingjeshin me laiket para zotit të tyre, fëkullna o kejfe el me laiket e sifë inde rabbiha ja Resul Allah, e që shë me laiket e drejtojnë ingjeshin safat tek Allah zotit tyre, kal, e tim munë e sufufe el ewele vë të rasune fissaf. E plëtsojnë safin e par, kur plëtsojnë safin e par, tek që atër fillojnë safin e dytë, pa u plëtu safi për parë, nuk bën me fillu safin e dytë.
edhe kjo e para. E dyta, e të rasune u afrojshin me një tjetërin. Krah për krah, kom për kom. Se tham, nëse lenz brastir, atër po thot pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, të rasu, krejtu ka thonë gjematit, po shtu ka gjematit, bile, bile, po ka, se që kena thonë, gjdo djetar, herja që dhonë, her gabon. Nuk gudzon me thonë se djetari kur nuk gabon. Po gjallart aqë ma parë, aqë ma shumë. Po shtë fjole për djetarët mdhej, djetarët mdhej. Që ka të me dhebet, kur e kena pas fillim, para kësina dersin, kur me u lidh imami, ose në namaz, ose gjemati kur me u qu. Tu e kena tregu gjënë e gatë. Po ta shka prej alimave cilë kanë thonë, kur thot muezini kad kamet i shala, imami duhet me thonë, Allahu Ekber. Muezini vazhdojnë kad kamet i shala, Allahu Ekber, Allahu Ekber, la ilaha illallah, ky gatë e kryti, Fatihan. Shka bo me këto tash, nuk përbëm shumë prej punëve cilat i ka bo për i kanë shasëla. Krejt këto hadithe që ka po i thonë, këto para se me u lidhë në namaz, është këty ka gjemate, për i kanë shasëla me dhe ka thonë, as po doni me regulu safa sikur se me laiket, nuk ka thonë kur ka thonë Bilali radhiyallahu an qad qamat salat pejgamberi s'ka thonë Allahu akbar, po është kthy ka xhamati apo she po ai alim ka thonë Ebu Hanife rahimullah te Hanefi tu ko deri von këtu do vane halo këto e zbatojnë safat halo pa undrej mir imami veç po hin në fars edhe xhamati kush undrej sun drej kush ku po mrin ashtu veç Allahu akbar thot lidhna. Shumë fjal i ka thonë, por në fillim, derëso e kanë kuptu sahabet, edhe ka dal, ka hi mes safave, i ka prej për krahërori. Tek ma vonë, është këtu vend vetë edhe është idhë në namaz. Një prej fjalve cilat i ka thonë edhe, të rasu, vëla të edhu, furugjat ili shëjtan, në gjeshun e afromi në tjetrin, mos leni hapsir, zbrastir, për shëjtan. Mosleni qarje, bira, plasaritje për shejtan. Pra në gjeshnu edhe afronu mirë. Ebu Dawudi transmiton këtë hadith edhe Nesai edhe Hakimi edhe hadith është autentik, është i vërtet. Edhe, ka thonë pra, pejgambera sallam, pastaj, me një tjetë ras, rasu sufu fekum, i njëshni safat e juj, vë karibu bejneha, edhe afronu, vë hadhu bil aktaf, edhe afroni krahërort, supet, fe walle dhi nefsi bjedi, pasha toj cilë e ka shpirtin të mdor ti, po kërstë në otash, pasha Allah, kush e ka shpirtin dor të vet, shpirtin, Allah e ka, pasha toj cilë e ka shpirtin të mdor të ti, pra pasha Allah, po thëtë, inni le era shëjtane jedu khulumin e khalili saf ke enneha el hadhef. Pashalo në pesho shëjtanin ku hinë në përzbrasinë, për përqare, plasaritje. Në saf, si kurse kinë gjizi, thamë, qka hinë, në munot edhe ishtynë, pak e bon vekqyrë enët, ku këndo një vend pak, një vend zbrasë, dhe që aty me hi. Kuptimi tjetër i tretë me radhë është plotësimi i safave. Safit parë, së ka thonë, e ti mu safel e uvel e fel e uvel, e plotësoni safin e parë, kur të mushët i pari dytën, kur të mushët i dyti tretën, e kështu me radhë. Jo, me pas vendin, në safin e përparë me pas vend, e ti me u lidhë në safin tjetër pastaj. Kuptimi tjetër me radhë i fjales i drejtoni i regulloni safat është se nuk bën me pas mes safave largësi të madhe. Nuk bën me pas mes safave ven sapër edhe një tjetër saf me hi. Po dhe mos me mujtë edhe nuk bën fort mu largu. Ama jo edhe krejt afër, që ka pëndohë të na, do nërë kur ka ven, po i ngrej, po s'po marim vesh.
Jo me shku ti me bo sejtë të kumë të ti. Ka ven, bo në mirë sejtë. Shala vim të forma sejtës. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam thot, kofsht nuk e kam prek barkun, as kjo pjesë e dorës se ka prek brit, i ka qelë nëse ki ven. Me gjemot kjo pak ma zërmu realizu. As kërciri se ka prek kofsht. Kjo pjesa e poshtë me komës, kofsht butin se ka prek. E këto, kur ki pak ven, s'ki qarë se mledhësh. Kur të mledhësh krej, to e preku një në tjetërën. Qka s'ka bo pejgamberi sasë. Mirë po edhe jo me bo, zbrasir të madhe. Po qka është halo, qka ma shumë disa gjamia, që mundohen me regullu, qka nuk është e leju me shembul, vendi imamit nuk bën me koni qutë. Duhet nejtin nivel me konë ku falet gjemati që atë duhet edhe imamit. Që atë nivel, jo me konë ma naltë. Ato duhet me rafshu. Ska leju pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, asë nuk ka pas. Edhe nuk bën jo aty qesin 5-6 posteqia veç bëhet. Sma ti qysh mund të mu falë aty? Sma ti qysh mund të me bëhet sejtë aty? Kur balli edhe una stanim fartësin, nuk ka lezet në atë sejtë. Në botë nuk mund shme bëhet sejtë mirë. Anë qatë moment, qatë pozitje, mas afërme me Zotin. Pozita ma e mirë e trupit njeriu të është në sejzde. Akrabu ma e kunul, abdubi, rabiva, huesajidu. Robi është mas afërme me Zotin e ti kur është në sejzde. E ka do venë, diso gjamia pak matë mëdojnë që ka e kam bu, mes imamët edhe safit par, ka e di një gjami, dy safa munur më bu. Edhe dy safa munur me hi. Ka shumë larkësi. E edhe këtu nën kupton që jo vetëm mes safit parë e dytë, po edhe mes imamit edhe safit të parë. Përndryshe qysh po mundesh me thonë xhamat kur ka larkësi. Nuk ka xhamat, nuk ka bashkim, distancë, larkësi. Po bashkim është, afrim është kur je ngat, afër kur je. Jo kur je larg. Mundesh me thonë kjo është një grup kur janë të larguar. Kuptimi të tërë me radhë, kur të theme me drejtu safin, është edhe me e plotësu safin djathtas edhe majtas të imamit. Ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, li e lini minkum ulul ahlami wan nuha, masmeje, mener masmeje, let hin saf, moshtëriturit, edhe uli nuha, e nuha është edhe mendja, pra ata ma të knumë qka jonë, ata pak ma të dishëm qka jonë, jonë gjithkush me hi, me nërë mas imamit. Mirë bëjbu në themi, rahimua, thot, nuk do thot kjo se nëse dykush i ri, ma i vogël fëmi ka ardhë, dhe me thonë atina i këti prektuit, unë e ti vendin tonë. Por në nënkupton që me i shty, me i nëzit, që me shku maherën në gjami, hinti aty. Mirë po ka disa djetarë, thonjë se ja nuk bënë, bile e si do mas imamit nuk bënë gjithkush me hi aty, se mundodh, as muot, a habitet, a gabon, edhe a i cilis din, qysh me përmirsu, qysh me nëzun vendi nëse mundodh alivanos, ose diqka, ose ju kujtu, ose s'ka abdes, është hi, a i duhet me nërë medal, e duhet dikush tash me vazhdu, e kështu me radhë. Mundet shumë shkaz, shumë gjana me ndodhë që duhet dikush me zavendësu. E kur nuk din, pse po jenë aty? Kuptimi tjetër është edhe, ose me tregu këtu ma tepër, se përparësi. Po, ma se vapë ka, ma pëqyshëm është ana e djathë, se so ana e majtë. Mirë po zbën këto me kuptu bukfalisht. Se ka thunë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, me ditë se qëfar sevapi ka në anën e djathtë edhe në thirët e ezanit, atëherë nëse nuk bën ndryshe, shambull, anë e djathtë safi i parë është fjale. Të dy vetë përshkojnë për me njëherë. Spinzën të dytë. Të tjo unë e kom hak ma shumë. Kjo
Kjo i thotë, jo une, po, duhet me i. A këtë, jo une, duhet me i këto. E qka me bo, s'po më në marrë vesh. Qka me bo, po qesim short, ani po qesim short. Nëse s'mon e ndrysh, vetëm se me short, edhe short kështë qit, me ditë se s'o ka vlerë. Për shka ka thonë dhe pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, që çka krejt tona nxisin që ma herët me shku edhe me nxon vendin. Sikur se shembull çka thot pejgamberi sallallahu alajhi wasallam në një hadith nga Abdullah ibn Mesudi, i cili thot se ka shku me një rast edhe ka hin xhami për namaz të xhumos. Dhe i ka gjet tre vet se kanë hi para ti. Pra Abdullah ibn Mesudi i katërti për xhumon. Edhe i ka met shumë keq, qysh më paraprit, qysh më mujtën këta, qysh kanë ardhur para meje. Edhe po thot Rabiu erbaatin, i katërti prej katërve, u ma Rabiu erbaatin bi baid. Edhe katër nuk është shumë larg. Se thot inni semitu Resulullah sallallahu alaihi wasallam yekul, sepse unë kam dëgjuar pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, i cili ka thonë inna nase yajlisuna min Allah yawmil qiyamati, njerëzit ditën e kiametit do të ulen, do të afrohen tek Allah subhanahu wa ta'ala ala qadri rawahihim ila al-jum'a, mbas asaj se kur kanë shku në xhumë. Ma herët, ma afër vendit imamit je shku në xhumë, ma afër ki me konë me Allahun ditën e kiametit. Na akhirat. El ewellu fel u thani u thalith, i pari, i dyti, i treti. Që ata më dojnë me sud, bile të shakun i treti, se këtu në katë hadith, jonë përmend i pari, i dyti dhe i treti. Që do qëtjetë këto tash, e lidhën alimat, thojnë edhe për gjdo namaz, duke pas parasysh se qëfar vlere ka ana e djadhë. Mirë po thamë, këto nuk bën me e kuptu buk falisht, si kurse që ka ndodhë, kom po adhe këtu të nën gjamia, eshe në anën e majtë, ndoshtë janë 2-3 vetë, në anën e djatë 10-15 vetë. Kjo është gabim. Dhe thotë, është një meselë, bile thotë, i bënu themini, rahimeullah, si që thotë imami, drejtoni, regulloni safat, a mundët edhe me thonë, ju që ka jeni të pricë në anën e djatë, dilni disa vetë në anën e majtë. Dhe nëse është dalimi shumë i madhë, 2-3 vetë në anën e majtë, edhe 15 në anën e djathtë, edhe këto mundët me thonë, dini disa vetë kënina. Sepse nuk është për qëllim kuptimi bukfalë, do me thonë e bukfalë, ana e djathtë është ma e mirë. Sepse kishton, për i kanë sallam, atër plotësoni djathtën edhe djathtën. Pra i pare djathtas, i dyti, i treti, kështu me radhë. Kur të mushët krejt e djathta, vjen dirë të muri, tek që atër njësë animajtës, po kështu nuk ka thonë. Këto që ka e bjen, halo, erdzon këto, halo është argument ma i madhë, që në kam su pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, kur jonë tre vetë, qysh falen, një unë i del imam, ata dytë qysh e pojnë safin, a dalën të dytë në të djathtë, ja, një në djathtë, një të majtë. Kishtë e qenë, buk falesh kuptimi, e djathta, ma e mira, atër të dytë kishin dalën të djathtë, jo njo knej, njo knej. Pra, vjen imami, gjemati tash, i parën e të djathtë është maj mirë se i parën e të majtë. I dyti në të djathtë është maj i mirë se i parën në të, se i dyti në të majtë. Mirë po, i dyti në të djathtë nuk është maj mirë se i parën e të majtë. Ka ardhë, imami është, veç një vetë është, vjen i treti, nëse se ka bu sofi, veç e prej këto, ja bon me dije këtina se këj me shku një hap mrapa edhe e bojnë sofin del në të majtë. Kur vjen i treti, del në të djathtë. Ju mbo dy në djathtë edhe një majtë. Me ardhi katër t'i ku shkon? Të majtën shkon. Se ma mirë është i dyti majtas se sa i treti djathtas. Ma afer je imamit. Se ta ka thonë për nëse në përat gjumo, po këthejmë të adit të ablajmë në mesudit. Ma afer je ditin e kiametit. Pra, i dytë është ma afer, majtas se sa i treti, djathtas, e shtu me radhe. E keni qartë tash qysh, qka do të thot e djathta, pra nuk bon me kuptu, bukvalisht, po, tu e ecë, tu e këshyrë, i numëron. 5 me 5 jonë, 10, i 11, i në djathtas. 6 me 5 jonë, 6 djathtas,
Ves majtas, shko ti majtas. E, kështu me ra. Pra, kështu duhet me u plotësu safi. Pas taj qka e kanë cej kalimat, me gjithse këtu të na kjo, jo të na po gati kërku mu, tash kjo nuk praktikot, elhamdulillah, jo në vendet posashme ndome për femna, por në kone e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, çajo xhami u kon, në hapsir ka qenë, nuk ka qenë me kate, edhe në qatë xhami u në falë, moshkujt edhe femnat. Por ka thonë, moshkujt dalin për para, femnat dalin mrapa. Kur të mushën sofat e moshkujve, tek që atër fillojnë sofat e femnave. Po atë që ka pas kujdes që mos me u bo fitne, mos me u bo përzirje, runa zotë që u mënojshen, ka pas disa, pse me undo, me ndojnë të nejtë nësafë mu falë, në haqë ka ndodhë, bure gru, nejtë nësafë, u dashke me ngre burin, me qitë për para, arapa i ka qenë, që ka bënë mëre, mu gru e kom, me udhë, u afru kra për kraj, që namaz e aty për prej kra për kraj, gru, po ta më puna gru e ki, se në qabë i mardhë me të ujna, po e marrë veshme nërë që i gru e ki, që nuk e din, rapa duhet me dalë, kërësha ka thonë pikën sa sëla, khajru, sufufi rrijali e ualuha, sofi ma i miri bure, o shte i pari, sofi i pari, o shërruha e akhiruha, ma i keqi, ma shër, o shte i fundit, e ka pas për atë ko, pse i fundit, sofi fundit i moshkujve, mas qka vjen, sofi i pari, grave, kërësha ka thonë, o khajru sufufi nisa e akhiruha, sofi ma i miri grave është i fundit, o shërruha e ualuha, ma i keqë është i pare, pra i fundit i burave, i pare i grave, se punët fitne me po. A po shë, nuk jo një saf, namaz jo në mrena, po jashta namazit, për namaz qka po do të po jashta namazit, la haule vela kuat e ila billa, ma se ne i thotë s'ka gajle, Shkon him për dit, edhe në rrugë po thot, la ilahe illallah, qysh e krason rrugën me një vend mshelt, qysh e krason rrugën me një vend mshelt, edhe rrugë po ka bura e moshkuj. Zbon njëtë në vend, kur më pysin verës darsma, nëse ka për dit bura gra, nuk gudzon me shkuna darsëm. Edhe me kon të mluta, le mo, qysh bon darsma, qysh veshën gratë, se më nëshme para me ndu. Thot, ani qka ka gajle aty, pse edhe kur diltin so kaka, po më nëshme thonë grave ikt, le, ila është farë krasimi ma ki pru, e bravë arsuetin, qarë arsuetimi. Më në rrugë s'po më frasin, me thirje, më vesh, më ndreq, ti po vesh, po ndreqet, me thirje, të kanë thirë, hajde filon venin, po i mrana, për më shilë derën, që shbot kë krasim. Për namaz qka po thot, se s'ka qarë dikush ka me kun, në saft fundit. Edhe u konë dikush prej sahabikeve, hej, sahabike u konë. Qërë morali kam pasë, po atyne u ka thonë, sofi majke që juve është sofi i parë. E dikush ka me konë saft parë. Edhe të burat dikush, sahabeve ju ka thonë, edhe të burat dikush ka qenë saft fundit. Ski që ka bërë? Por duhet me pasë shumë kujdes. Se ju ka thonë, Grave mos u gutni me nërë me që u krytë prej sejtës. Se tu e u që burët, insan hali mundot diçka me bo, edhe se ka pas fukare, thët, Ebu Hurejra radiallahu an, i di 70 vete, edhe vetë u kom prej atyri 70 vete. 70 sahabe i di cilt, me qatë teshe, kam pas edhe kur ulshin, u dashke pak me ngrej, kam pas mes gjurit edhe zogut komës. Ska pas tjetër. Gjabirë e dhënë, kure ka falë, ma vonë, shumë ma vonë, ka falë namazin edhe me ju kalëcu, e ka pasë edhe atë pjesën e si për me, ta mund të shma mirë veshë, e ka hjek edhe e ka varë, edhe po falët namaz. Njoni, prej tabinë e po e pytë, pse e hjeke, a nuk bënë me dy pjesë teshave me u falë, thëtë ahmakave si kërti me ju kalëcu, se atëherë kush këna pasë na dy pjesë, edhe po është edhe naltë. Qas fukare që jo kun sahabet. Ebu Hurejre ka thonë, ka ndodh, jo më rëdzu në tokë, s'kan ditë vetë që më kanë prekë, s'kan ditë e më gjallë në vdekë. Me ditë s'ka hëngë. Ebu Hurejre ka ndodh, thotë, krej ditën me një hurë me kënë kalu.
kredito, s'ka. Kom të regu rasin, ka ndodhë, unë dy-tre ditë s'kom hongër, po kalon Ebu Bekri, mi thonë drejtë më vike mare. Po i thomë, kom një pyjtje për një ajet me dve, diqka. Unë e pedi përgjigjen, po helbet mos po merë vesh, e po më thotë, hadi t'ja pi bukë. Hadi ndreka, ndarë këtja u konë. Tha e pyjta ma dhe përgjigjen shkoj, smur vesh. U merë erdhë, edhe aj smur vesh, edhe ato e pyjta. Edhe pejgën që aslam, s'ma dhe përgjigjen tha, a, je unë ta, hajde me mu. Zonë kunë sahabet. Generata ma e mirë në histori krejtë njerëzimit. Dhe pse unë konë fukarat vorëfon. Nuk do të thotë se Allahu i ngrit vetëm të pasurit. Në shumicën e rasteve, ma të pasër jonë fukarat se s'o pasurit. Se pasunia të habit edhe të prish. Pra kjo ishte për femra, po tash po thom, edhe pse duhet me cek, dy hadithe jonë me cilat ju është drejtu pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Me një hadith ju është drejtu burave, tjetër hadith ju është drejtu grave. Burave çka po ju thot? Burave po ju thot, nëse gratë ju lypin me shkun xhami, mos i ndaloni. Deni le të shkoj. Ky ke për burra. Grave çka po ju thot? Ma i mirë është namazi i një femne në qoshin e vetë, se sa në salon në dhomë të madhët shtëpisë. Ma i mirë është namazi në salon në dhomë të madhët shtëpisë, se sa në borë me thonë. Ma i mirë është në borë, se sa në gjamit mahalës. Ma i mirë është gjamit mahalës, se sa gjamit qarshisë. Sa ma pak që del, qash ma i mirë ka thonë pika me së nërës. E të ashtim do njerë, do në me dalë, dilë. Me ditë këllo ma mirë, që të e ki ma mirë. Ibn Uthejmini thoi ke kjo vlenë për ato, edhe cilat jo në meke, ma mirë e konë shpit vetë me u falë, se son qabe me shku. Por burit po i thotë, nëse lypa jo me shku, mos gabo me e nalë, lene të shko. Po tash, ari këtë të thotë, po tash ka do thotë se ka vende dhe në regullu, ashtu që nuk kanë kontakt krejt tjetër vend kanë burat prej femrëve. Fëmit e cekën pak ma par, edhe këtu ndohën djetarë, tham, një grup djetarë e thojnë, duhet mrapa me kunë fëmit, pra moshkujt, fëmit, pasaj femnat. Një grup tjetër thot, ja, bile mundodh se me kunë vetëm fëmija në një safë, bojnë zhurëm ose habitën edhe ju pengojnë edhe tjerëve. Kështu ma mirë është me unda se me qenë në një vend. Allahu Teala alem. Edhe e fundit, kuptimi fundit, gjdo në rast nevoje, gjdo saf e për cilë atë sofin që ka ka për para. Që ka thotë në rast nevoje? Nëse nuk njëhet. Tash imami nuk njëhet. Oshë largë, shamu safi 20. Safi 21, shkon zimba safit 20. Shamu. Mile ka imama, thot, ka djetar, thot, nuk është i vlefshëm namazin nëse nuk eshe imamin. Nëse s'ki mundësime pa imamin, atër dush me pa atë safin para prakë që është para teje. Nëse ka thot duhet mu mush safi i parë, që ka tham i dyte, i trete, këtu me rafë, jo me pas brastiren safa e me fillu ma mra pa safin, edhe duhet me pas kontakt fizik mes safave. Allahu alem, po ta shion edhe kur pëndodh për bajrama ose për gjumu, e këtu duhet shumë me pas kujdes, nëse ka vene shambull, që kërë këtu i kom thonësar, po së po marrë vesh darin jashtë amurit të oborit gjamis edhe në rrugë. A mrena ka ven, Allah alim pikpyjtje shumë të madhë, mos thom që s'ka namaz, po s'pakut, adhe me thonë s'ka namaz nuk është gabim, po s'pakut pikpyjtje të madhe kanë të namazi. Hinë mrena pse, ma shpejt me shku. Masë një me dalim, zotin a i vetë në s'o ka katë, në rrugë është.
e keni qartë, nuk po plotësuan safa të mirë, ose që ka falin e për ndërtesa. Aja ti është largë mes këtyre, e këta nuk ka namaz. Ta nuk ka namaz. 20-30 metra, s'ko asë një safë, kë këtu po do në zetë me u falë, mos dalati. A pejgamberi selam, në balt edhe, nuk ka bu sejzde, e ti maj mirë të koke, s'po muna po në zetë e kom dhe, s'tu po falëna. Për ati e 1 metrë për ati, s'ko safë, 2 metra, s'ko safë, 3 nuk ka, 10-15 tek, shumë ma larkë, shumë zbrastire e madhe, e kjo nuk ka namaz. Kjo nuk ka namaz. Kjo ishte sa për safat, edhe erdhëm të thanja, edhe thot pra, kur të ndrejqe krejtu regulon, qoft me gjemat, qoft njeriu, vetëm nëse është, atëher, thot, Allahu Ekber, edhe me këto hin në namaz. Po këto pelon për desin tjetër, vetëm edhe në meselë, si kënë e cilin e ka cek, Ibn Uthejmini, Rahimullahu Teala, thot, në lidhe me hadithin, ku thot pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, idha tawadda fa ahsana alwudu lam yakhut khutwatan illa rufiat leh biha darajatan edhe vazhdon hadithi nëse merr abdest mir dhe del prej shtëpis edhe nuk del prej shtëpis vetëm se ka për qëllim me shku në xhami me fal namazin për çdo hap ngrihet në shkollë në drejtë tek Allahu edhe i fshihet një mëkat e tash nëse njeriu del edhe hin në xhami merr abdest, a vlen për ato kjo hadith? Thot nuk vlen për ato kjo hadith. Pra për ato hapa, s'ka marrë shpi abdest, po ka dal, edhe ka him rana, atje ka marrë abdest, krejt ato hapat, i ka hup, se vapin, qka për të netin hap, një deregje, një shkallë gritë është e ka Allahu, edhe një mëkat, një gjunat fshihet. Në shkësuar këmë thonë, se habet, kër i ka një këtë hadith, ta bin, prej se lefit, vën se me qitë hapin kështu, e kanë zorë mu hapin. Vën se me bu 500 hapa, i bu 1000 hapa. Pse? 1000 gjyra po mshihën, 1000 dereze po ngritë atë e kallohu subhanu e tala. Për konë vlenë këto, për atë i cili, merë abdest, mirë në shpe, dhe detë prej shpis, për me shku në gjami, me falë namaz. A i cili, nuk ka bu kështu po, në gjami ka marë abdest, për ato nuk vlenë. Sepse edhe kjo është një lloj përgatitje për namaz. Ky nuk është përgatit tek prej atyhit po fillon me marr abdes edhe krejt rregullosht mirë po vetëm po e privon çu prej sa so, sevap edhe sa so të mirave. Wallahu taala alem, wa sallallahu alaihi wa sallam Muhammad wa alihi wa sahbihi wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.